Pas protestës masive të qytetarëve të Tetovës dhe ultimatumit për vendosjen e filtrave në Jugohrom, Ministri i Ekologjisë Nurhani Zairi tha për Alsat më se i mbështet përpjekjet e qytetarëve dhe organizatave jo qeveritare. I Zairi madje premtoi se brenda 2 ditëve qeveria do të mblidhet për të diskutuar këtë çështje. Si çdo herë që i kam përkrah, gjithashtu do vazhdoj të përkrahi të gjitha përpjekjet e qytetarëve dhe të organizatave jo qeveritare në qëllimet e tyre, praktikisht qëllimet e mira të tyre, i përkrahi dhe i përshëndes sepse i llogaris si një përkrahje edhe për punën time që bëj, për angazhimin tim rreth zgjedhjes së problemit të ndotjes. Dje në Komisionin për Sistem Ekonomik ka kaluar informata për Jugohromin dhe pritet shumë shpejt në mbledhjet e qeverisë të debatohet për këtë çështje dhe kjo do ndodh brenda 2-3 ditëve. Po unë pres gjithashtu të merret një vendim i qëndrueshëm për arsye se ai deri tani nuk ka vepruar sipas asaj që i ka dhënë qeveria. Praktikisht për 6 muajt e parë nuk ka ndërmarrë asgjë. Kreu i Këshillit Komunal të Tetovës, Hisen Xhemaili, tha se kanë ndërmarrë të gjitha masat për të ulur nivelin e ndotjes së ajrit. Xhemaili ndërkohë tha se politikat e komunës nuk i ndërtojnë në bazë të ultimatumeve të organizatave jo qeveritare. Sa i takon dislokimit ose heqjes deponisë që përmendet, unë me përgjegjësinë e plotë mund të them që në komunën e Tetovës nuk ka deponi të tillë. Për momentin punohet në ndërtimin e një stacioni të transferit të mbetorinave. Në mbledhjet e radha të Këshillit, do përcaktojmë lokacionin i cili ku do të ndërtohet një stacion për ngarkimin dhe shkarkimin e mbetorinave. Ndërkohë pas kërkesave të djeshme të protestuesve, një reagim ka ardhur edhe nga Bashkimi Demokratik për Integrim si pjesë e qeverisë, kërkesat të cilat ju drejtuan edhe kësaj partie, ku thuhet se për shkak të dallimeve të ekspertëve nëse vetëm Jugohromi është ndotësi më i madh në Tetovë, ata kërkojnë nga Jugohromi, gjithsesi nga qeveria, që të mbyll edhe 2 fura tjera të Jugohromit. Pas protestave masive të qytetarëve të Tetovës, Bashkimi Demokratik për Integrim ka thirrur për të hënën mbledhjen e kryesisë së partisë për të diskutuar mbi ultimatumin e organizatave jo qeveritare që deri më 25 dhjetor të mbyllet ndotësi më i madh në Pollog, Jugohromi.